Në mbrëmjen e 8 marsit, policia e gjykatës speciale cak ndalime e kishte Sami Lushtakun. Ish komandanti UÇK-s u ndalua gjersa ishte duke pir kafe dhe për këtë veprim si pas avokatit e ti nuk kishte urdhër arrest. Në zyret e Uleksit në fushë Kosovë, Sami Lushtaku mbajt për më shumë se një orë. Detaje si çka ndodhi brenda nuk u dhanë shumë, donë se pas intervistimit u lirua. Avokati i tij, Artan Çerkini, tha se Lushtakut, që është edhe nën kryetari Skënderajt, ju konfiskua telefoni. Ky veprim, sipas Çerkinit, është i jashtëligjshëm. Zotit Lushtaku vetëm i është konfiskuar telefoni mobil, njëjtë si herave të kaluara. Mendojmë se ky veprim bie ndesh me ligjin, sepse edhe Zoti Lushtaku nuk e ka statusin e personit të dyshuar. Edhe për kundër këti fakti, ati pra i është cenuar privatësia, sepse i është marë telefoni mobil, dhe ne naturisht se do të paraqesim të gjitha mjetet juridike në kohën dhe pranë organeve kompetente të dhomave specializuar. Në ndërkohë, zyra e prokurorit të specializuar nuk ka dhënë detaje për rastin. Ajo vetëm tha se ZPS është duke kryer operacione të vazhdueshme. Gjatë kësa jave, cak i jetuesve të specialis, ishte edhe ish komandanti tjetër i UÇK-s, Sulejman Selimi, të cilit ju bastis shtëpia.